Horoskopi për nesër e martë 19 janar 2021. Dashi, hëna në aspektin e favorshëm ju ndihmon të zgjidhni problemet, por keni kujdes të njëjtën gjë, do të përjetoni pak padurim në punë. Ana sentimentale del mjaft mirë. Demi, nesër do të vuani në lidhje me dashurin, por më pas Venusi bëhet përsëri i favorshëm. Mund të ketë disa lajme në punë, por keni nevojë për vullnet të mirë. Ka një shërim të mirë psikofizik. Binjakët, nesër do të jetë një ditë plot energji falëndikimit pozitiv të hënës. Nëse në punë besoni se keni pësuar një padrejtësi, tani është koha për një revansh, por përpiquni t'i bëni gjërat me qetësi. Gaforia, nesër do të jetë një ditë e qetë që do të kalojë në një mënyrë vërtet të sheshtë. Në dashuri dhe në punë bëni kujdes që të mos dorëzoheni. Gjërat së shpejti do të qetësohen. Luani, nesër do të keni shumë dashuri. Nëse jeni duke jetuar një histori të rëndësishme, ky është momenti ku mund të ketë ndryshime të mëdha në jetën tuaj. Në punë duhet të përpiqeni të bëni më shumë, të mos llogarisni të tjerët. Virgjëresha, nesër do të ketë shumë dashuri. Nëse jeni duke jetuar një histori të rëndësishme, kjo është koha kur mund të ketë ndryshime të mëdha në jetën tuaj. Në punë duhet të përpiqeni të punoni më shumë pa llogaritur të tjerët. Peshorja, duhet të qëndroni të qetë sepse ka ndoshta është dikush që bën sikur nuk ju kupton apo ju ngre nervat. Përdorni diplomacinë, ka probleme zbavitse në punë që duhet i zgjidhni me inteligjencë. Akrepi, nesër do të jetë dita e dur për të përjetuar ndjesi të veçanta, për sa kohë që nuk jeni të fiksuar pas së kaluarës apo marrëdhënieve të pamundura. Sa për punën ju mund të bëni një zgjedhje të mirë. Shigjetari, nesër do të jetë një ditë e rimëkëmbjes në dashuri. Dita është interesante, përpiquni ta jetoni me qetësi. Një lajm i mirë mund të mbrijë në punë dhe do të keni një ndryshim të rëndësishëm në pranverë. Britçapi, një ditë pozitive, veçanërisht në dashuri, pasi Venusi bëhet i favorshëm dhe do të ndihmojë jo vetëm në lidhje me ndjenjat, por dhe për të rindërtuar një situatë të mirë profesionale. Ujori, mundohuni të shmangni polemikat dhe përplasjet, sepse keni hënën kundër. Ju nuk jeni në formën tuaj më të mirë, prandaj përpiquni të shmangni përpjekjet dhe të mbani shpenzimet nën kontroll. Peshqit, dita mund të jetë intriguese, ndaj duhet të keni kujdes në lidhje me marrëdhëniet me të tjerët. Jeni përgjithsisht kohët e fundit ndiheni të lodhur, duhet të merrni një pushim dhe të kujdeseni për shëndetin. Ndërsa në punë është koha e durë të shikoni përrethysh dhe të përfshiheni edhe në sektor të tjerë.